Komuna e Ferizajt, vitin 2013, e nisi me disa projekte dyvjeçare, në kohën kur projekte tjera komunale të filluara në vitin 2012 janë ende në vazhdim. Organizata IMPO dhe opozita akuzojnë komunën për të kalim të buxhetit të parapar për projekte dhe vonesat e realizimit të tyre, ndërsa ankohen se rregullimi i një kohshëm i shumë rrugëve do të shkaktoj kaos komunikacioni. Drejtori Drejtorisë për Planifikim dhe Zhvillim në komunën e Ferizajt, Ardian Ferizi, e pranon se do të ketë vështirësi trafiku gjatë verës, por shton se vështirësi të tila kur vinë mërgimtarët, Ferizaj ka çdo vjet. Sipas tij, komuna ka anulluar një projekt me qëllim që të mos shkaktohet kaos i më të tjeshëm në komunikacion. Ka qenë edhe një projekt i cili është premtu më herë, është dola për rregullimin e rrugës nga policia deri te PSC-ja, projekti i cili është shtyr për arsye se është miratu projekti rrugës Ibrahim Adini dhe ne nuk kemi dorë që ta bëjmë një ngërç në komunikacion dhe ta vështërsojmë deri në një mos të padurushme të komunikacionit. Komuna nisi rregullimin e qendrës së qytetit në fillim të qershorit, duke mbyllur kështu për qarkullim automjetesh rrugën kryesore të qytetit. Në pranverë të 2013-ës nisën edhe punimet për zgjerimin e rrugës Recep Bislimi, një rrugë gjithashtu e rëndësishme e qytetit që shkon në drejtim të magistrales Ferizaj-Gjilan, në të cilën megjithatë nuk është ndërprerë qarkullimi automjeteve përkundër punimeve. Nga magistrala Prishtinë-Shkup deri te kisha katolike e qytetit, në vitin 2014 kjo rrugë pritet të jetë me 4 korsi. Zgjerimi i kësaj rruge konsiderohet projekti më i madh komunal, ndërsa gjatë 2 vjetëve buxhetit do t'i kushtoj 1.800.000 euro. Punimet filluan në pranverë, ndërsa për to, sipas Mustaf Graincës, drejtorit të Drejtorisë për Ekonomi dhe Financa, si vjet janë dar 650.000 euro. Faton Topalli nga lëvizja vetëvendosje këtë projekt e quan të pastudiuar mirë. Në rrugën Recep Bislimi nuk ka problem komunikacioni e bjerë lirisht deri tek rrethi tek Kurudan, dhe aty bllokohet. Dhe zgjidhja nuk është katër korsi rruga Recep Bislimi, por zgjidhja është të probleme që do të bëhen ndoshta në një kalim tek Kurudan, tek rrethi aty për arsye se aty bllokohet komunikacioni. Kjo rruga me katër korsi ndoshta duket pak më bukur, qyteti duhet pas parasysh shumë biznese dëmtuar nga ato në shumë në tokë. Në të njëjtën kohë, në bashkëfinancim me Ministrinë e Infrastrukturës, që nga viti 2011, punimet po zhvillohen edhe në rrugën Epopeja e Jezercit, që lidh Ferizajn dhe Jezercin e që do të kushtoj 1.900.000 euro. Përveç kësaj, kjo ministri do të ndihmoj edhe projekte tjera infrastrukturore të Ferizaj. Bëhet fjalë për rrugët Astrit Bytyçi dhe Brahim Ademi. E para lidh qytetin me magistralen Prishtinë-Shkup, ndërsa e dyta lidh magistralen Ferizaj-Prizren me atë Prishtinë-Shkup. Kanalizimi në rrugën Astrit Bytyçi ka filluar këtë vit, edhe pse ishte premtuar nga viti i kaluar, për arsye se për të nisur punimet duhej të bëhej shpronësimi i disa parcelave private. Në këtë rrugë po zhvillohen edhe punimet e ujësjellësit, ndërsa më pas do të rregullohet edhe vetë rruga. Mustaf Grainca, drejtor i Drejtorisë për Ekonomi dhe Financa në komunën e Ferizajt, thot se këto projekte po zgjerojnë rrugët në hyrje të qytetit. Projekti i rregullimit të qendrës së qytetit është përmendur që nga viti 2010, ndërsa pritet të realizohet si vjet brenda 3 muajsh. Projekti do të kushtoj 1.100.000 euro, ndërsa do të përfshi hapësirën nga ish hoteli Luboten deri te rruga William Walker. Kjo hapësirë do të quhet bulevardi i qytetit dhe në të ardhmen në të pritet të mos çarkullojnë veturat, ndërsa mund t'i ngjaj sheshit Nënë Terezë të Prishtinës. Një raport i IMPO-s për punën e kryetarit të Ferizajt, Agim Aliut, gjatë vitit 2012, vlerëson se i pari i këtij qyteti, qeverisjen e tij e bazon në platformën e trashëguar nga ish-kryetari Xhemaili, duke mos shfaqur ndonjë plan ose strategji për realizimin e premtimeve të dhëna gjatë fushatës së zgjedhjeve të jashtëzakonshme të prillit të 2012-s. Ky raport po ashtu tregon se gati në të gjitha projektet e vitit të kaluar ka pasur te kalime buxhetore në raport me buxhetin e planifikuar për këto projekte. Këto shpenzime, te kalime të shpenzime nuk jenë bo duke planifikuar praktikisht. Pra, kam ka një mungesë të planit para prak. Po shtymi që të veprojnë administrata edhe drejtorit në disa plane ad hoc. Ne jemi të shqetësuar me analizat që i kemi bërë planit vjetor të kuvend komunal të vitit fiskal 2012,
për shkak se në 241 projekte, prej tyre në 78 të investimeve kapitale, ka detajime enorme në raport me planifikimin. Kontratat e realizuara, dhe vëthon kontraktimet, kanë të egalim maramend. Disa projekte, që më të mëllohon një projekte 2 vjeqare, dhe ato dy projekte, aso projekte 2 vjeqare që kanë financim 2 vjeqare, në fakt financuar për 2 bugjeteve të vitit, që dhe bëhet fjallë që vitit 2019, dhe bugjetet të vitit vijus, në fakt vitit 2019. Impo, nisjen e një hershme të shumë projekteve rrugore nga komuna, e lidh edhe me fushatën zgjedhore. Vendimi në disa rrugë, të cilat nuk jenë planifikuar dhe mund të tekalojnë bugjetin edhe të lojnë komunën pa mjetet mjaftueshme pas përfundimin të këtyre zgjedhjeve. 22 projekte akoma nga këto investime kapitale nuk janë inauguruar dhe pritet inaugurimi i tyre pak më i vështirë sigurisht për qëllime të zgjedhore. Drejtori për planifikim Ardian Ferizi, projektet e Ferizajt nuk i lidh me zgjedhjet, ndërsa thot se ato janë paraparë më herët në bazë të kornizës buxhetore. Ne vetëm se kemi kaluar 3 lloj zgjedhje prej 2009 deri më tani me projekte të kanalizimit dhe me projekte të njerësie jetike, po të cilat kanë pasur kimbos probleme me këto edhe gjatë realizimit dhe ato nuk kanë ndikuar në rezultat. Për arsye se këto janë projekte të cilat janë në kontinuitet. Komuna e Ferizajt gjatë 3 viteve të fundit investoi më shumë në rrjetet e kanalizimeve dhe ujësjellësve nëpër disa fshatra. Gjatë inspektimeve të punimeve në fshatrat Mirosal, Pojat, e Neredime e Poshtme dhe e Epërme, në qershor të vitit 2012, kryetari Agim Aliu e pranoi se ka probleme të furnizimit me ujë në disa fshatra, edhe pas instalimit të rrjetit të ujësjellësit. Ujësjellësi askund nuk duhet të mbetet vetëm një sistem i gypave, por në për të duhet të rrjedh ujë. Pa të thënë Agim Aliu në një debat me qytetarët para një viti. Kryetari i qendrës së vetëvendosjes në Ferizaj, Faton Topalli, thot se në shumë fshatra është bërë ujësjellësi ose kanalizimi i ri, i cili ose funksionon pjesërisht ose nuk funksionon fare. Kryetari LDK-s Farça përmend kanalizimin e fshatit Sazli si një dështim të investimeve komunale. Në fshatin ku është ndërtuar një kanalizim i cili nuk funksionon, një kanalizim që është ka që është brenda del jashtë dhe kundërmend, një kanalizim që derdhet në oborrin e shkollës. Sipas webfaqes së komunës, kanalizimi fekal në fshatin Sazlik ka kushtuar 150.000 euro. Ndërsa zyrtarët komunal thonë se problemet me këtë kanalizim janë shfaqur në fillim, ndërsa tash janë eliminuar, gjë për të cilën pajtohen edhe banorët e fshatit. Komuna e Ferizajt nga 11 prilli i vitit 2012 ka kontraktuar kompaninë Ark dhe Design për të mbikëqyrur projektet komunale të kanalizimit derisa ata janë duke u kryer. Si vjet, kjo kompani po mbikëqyr edhe projektet e ujësjellësve. Deri tashti kemi mbikëqyrur ofër 30 projekte. Ne kompetenca për të ndërprerë punimet, definitivisht nuk kemi kompetencë, mirë po ne jopim vërejtjet kompanive, ato vërejtje i përcjellin në komunë, atëherë komunën më asë është investitor, atëherë ajo ka drejtën e implementimit e asaj ekzekutimit të mund të ndërprerë në definitivisht. Agim Aliu, kryetari i Ferizajt, ka thënë në qershor të vitit të kaluar se objektivi i tij kryesor do të jetë ngritja e cilësisë së punimeve nga operatorët ekonomik. Nëse nuk arrihet kjo, unë do të jem kryetari i parë që do të ndërpres kontratat për kompanitë të cilat janë të papërgjegjshme. Pa të thënë ai. Komuna deri tash i ka kërkuar kompanisë Art dhe Design të ndërhyjë vetëm në ujësjellësin e fshatit Greme, të financuar nga organizata CDF, duke e bërë këtë ujësjellës më funksional. Kryetari Agim Aliu erdhi në krye të komunës më 29 maj të vitit 2012 pas zgjedhjeve të jashtëzakonshme të shkaktuara nga dorëheqja e Bajrush Xhemailit, i cili gjatë vitit 2010 u dënua nga gjykata për përfshirje në një aksident komunikacioni me fatalitet. Përgjatë fushatës për këto zgjedhje, edhe ai bëri premtimet e veta. Raporti i Impos për punën e kryetarit të Ferizajt i përpiluar në fund të vitit 2012 thot se Aliu premtoi qeverisje transparente, zhvillim ekonomik dhe punësim, rifunksionalizim të bifurkacionit, ndërtim të një stadiumi, si dhe investime të reja në arsim e shëndetësi.
Por, si pas Impos, gjatë 2013-ës kanë mundur të punsohen vetëm 300 persona duke pasur parasysh vështirësin e sjelljes së investitorve të huaj dhe pamundësin e hapjes së bizneseve të reja. Punësimi njerëzve është mbi baza krejtësisht patriote dhe është i pakontrolluar, që është shqetësues dhe për shembull që njerëzit nuk kanë parë kumule. Rifunksionalizimi i bifurkacionit, që ka kushtuar 400.000 euro, është kritikuar nga Impoja, e cila thot se komuna është treguar jo serioze gjatë këtij projekti, pasi ka filluar punët e rregullimit të bifurkacionit me beton dhe gurë, ndërsa Ministria e Ambientit ka kërkuar që një punë e tillë të kryhet me mjete sa më natyrale. Pas këtyre kritikave, komuna pastaj e ka ridizajnuar projektin e bifurkacionit. Edhe ndërtimi i stadiumit të ri është premtimi i kryetarit të Ferizajt gjatë fushatës së zgjedhjeve të jashtëzakonshme të vitit 2012, që pritet të ndërtohet me mjetet e Komisionit Evropian. Sipas drejtorit të planifikimit Ardian Ferizi, punimet nuk kanë mundur të fillojnë me kohë për shkak të rreshjeve të shumta të pranverës, por stadiumi i ri pritet të përfundojë këtë vit. Shkollat fillore Jeronim Derada në Ferizaj dhe Jeta e Re në Greme, që punojnë me tre ndërrime, pritet të dalin në objekte të reja nga shtatori i vitit 2013. Ferizaj si vjet festojnë 140 vjetorin e themelimit. I themeluar për shkak të ndërtimit të Hekurudhës në vitin 1874 dhe i shtrirë në të dy anët e saj, qyteti vazhdon të ketë problem Hekurudhën. Hekurudha do të jetë ende aty ku është, në mes të qytetit, pasi për ta futur nën tokë, ose për ta ngritur në shtylla mungojnë mjetet. Qazime Vata, drejtoreshe urbanizimit në komunë, gjatë muajit prill pa të thënë për gazetën Jeta në Kosovë se secila formë do të kishte koston mes 40 dhe 50 milion eurove. Vitin 2014 jemi duke propozuar që të ndohen mjete për pozën për fizibilitetin apo projektin ideor të parkingut në tërësor në qendrën të qytetit, aty ku është tash postu dhe në pjesën e shkollës fillore Gjan Servici. Dhe gjitha këto planifikohen të bëhen edhe me plane regulative urbane, më herët, ndërsa se e përket nënkalimit të rruga Recep Islimi, rruga Recep Islimi është ndodhë dy pjesë, është do pjesa prej urës deri te kisha katolike, ndërsa prej kishës katolike me nënkalim do dolmi të, në pjesën tjetër të qytetit dhe do të lidhemi me rrugën e tregut. Një nënkalim i tillë ku nën Hekurudh do të qarkullonin edhe makinat, sipas Ferizit, është i paraparë në bazë të planeve regulative urbane të vitit 2011, ndërsa një plan i vitit 2014 parashikon ndërtimin e një parkingu nëntokësor në hapësirat e parkut të tashëm ose në oborin e shkollës fillore Gjon Sereqi. I vetëmi premtim që kryetari komunës e ka realizuar nga fushatën zgjedhore, cilën e ka pasur vitin 2012, është që ne këtu në Ferizaj do të vazhdojmë jetën. Qyteti i Ferizaj, që nga pas lufta deri në nëntor të vitit 2007, është drejtuar nga LDK-ja, ndërsa tash e 6 vjet u dhëhiqet nga PDK-ja. Kryetari i tanishëm, Agim Aliu, është kryetar tash e 1 vit, pas konfirmimit të dënimit të Gjykatës Supreme të Kosovës ndaj Bajrush Gjemajlit, i cili ishte në krye të qytetit që nga nëntori i 2007-ës deri në prill të 2012-ës. Agim Aliu, deri para kësaj kohe, ishte kryesues i kuvendit komunal në Ferizaj që nga vitit 2009. Kjo komunë në regjistrimin e vitit 2011 doli si komuna e tretë me një numër prej 108.610 banorësh.